Pas pauzës për shkak të garave të kupës, por edhe angazhimit të Kosovës dhe Shqipërisë në para kualifikimet për Eurobasketin 2025, kanë vazhduar garat edhe në Ligën Unike për Meshkuj, e cila gjithashtu ka sjell shumë ndeshje interesante. Këtë javë, bloku Liga Unike e Meshkujve në Asist është shumë më i pasur se zakonisht dhe sjell analizat dhe raportet nga tri ndeshje që u zhvilluan në Kosovë. Golden Eagle Ylli Rauveci, Peja Tirana dhe Vllaznia Prizreni që u luajt në 13 qershori, pasi palestra në Shkodër ishte zënë për shkak të përgatitjeve për zgjedhjet në Shqipëri. Po, ndërsa të shtunën u zhvillua dhe ndeshja e mbetur e xhiros së 10 ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe Teutës, pra skuadrës së vetme e cila kishte mposhtur kampionën aktuale. Në vazhdim, ju sjellim blokun jashtëzakonisht të pasur nga Liga Unike për Meshkuj, e më pas do të shohim edhe tabelën aktuale. Golden Eagle Ylli kontrolloi rezultatin pothuajse gjatë gjithë kohës dhe asnjëherë nuk ishte në disavantaj prej më shumë se 2 pikë, duke arritur kështu fitoren e 9 nga 10 ndeshje të zhvilluara në total në Ligën Unike, pasi mposhti Rauvecin me shifrat 91-80. Kampionët aktuale arritën këtë fitore faljohes së mirë ekipore duke regjistruar 31 asiste në total, ndërsa rivalet Rauvecian patën vetëm 15 sosh. Ndërsa dhe saksia në treshe ishte shumë e rëndësishme, pasi skuadra Ylli shënoi 12 nga 27 emtime, ndërsa rivalet e tyre ja dolën të qëllojnë sakt në 9 raste për treshe nga 32 herë sa provuan. Ndeshja nisi me dy skuadra të nivelizuara, teksa ishin 3 minutat e fundit të qeregut e parë, ku vendasit e drejtuan nga Beqi Ragi shënuan një sëri për 10-2, e cila nisi me treshen e Erion Kastratit dhe përfundoi me shënimin e tij për 2 pikë, për ta mbyllë qeregun e parë në epërsi prej 6 pikëve. Në qeregun e dytë, tek skuadra Rauvecit, formë të lartë shfaqën TJ Danas me 11 pikë dhe Fisnik Rugova me 7 sosh, duke bërë që vreshtarët të mbajnë lojën të hapur dhe të ngushtojnë diferencën vetëm 3 pikë në përfundim të 20 minutave të para, me semaforin që tregonte 44-21 në të mirë të Yllit. Pas riktimin nga pushimi, ndeshja nisi për sëri e barabart, po do të ishte një sëri prej 12-0 e vendasve që filloje me treshen e të Bushiqit dhe u pasuan nga 2 pikë Shimorinës dhe 7 pikë rresht të Kastratit, që bën shkëputjen e madhe të Terandasve në rezultat, teksa në hyrje të qeregut të 4 të përsia Yllit ishte 12 pikë. Musab Mali anisi me treshi që rekun e 4, por më pas vendasit u përgjigjen me një seri prej 8-2, para se Shirko dhe Kastratit të lanqonin 2 gjuajtje raketore për treshe, duke ngritur e përsi në plus 21 dhe duke hipotetikuar fitoren, pasi më as koha e as loja Rauvecit nuk premton të për një riktim në rezultat dhe ndeshja u mbyll me triumfin e Yllit 91-80. Lideri Yllit në këtë triumf ishte Erion Kastrati, që bëri gjithçka duke mbyllur ndeshjen me 28 pikë, 5 kërcime, 7 asiste, 4 tuba të vjetur dhe 2 blokada. Shirko ndimoi me 19 pikë të shënuara dhe 8 kërcime, 6 asiste, ndërsa Gzim Morina luajti me 13 pikë, 8 kërcime. Malcolm Granti pati paraqitje deri diku të kënaqshme dhe mbylli ndeshjen me 13 pikë dhe 7 kërcime e 5 asiste, ndërsa për fund Mikhailet Mushiqi shënoi 12 pikë. Nga ana tjetër, tek Rauveci, TJ Danas ishte lojtari më produktiv me 21 pikë dhe 8 kërcime, teksa u ndihmua edhe nga debutuesi Ivan Koljevici, që arriti statistika prej 19 pikë, 8 kërcime dhe 6 asiste. Fisnik Rugova shënoi 17 pikë, ndërsa 16 të tjera i shtoi Musab Mala, por që siç e pam, nuk mjaftuan. Golden Eagle Ylli të shtunën do të kërkojë hakmarrje ndaj Teutës, që ka qenë skuadra vetme që i kanë poshtur në këtë edicion të Ligës Unike, ndërsa Rauveci të dielën luan me Trepçën në kuadër të Artmotion Superligës. Peja ka regjistruar fitoren e 8 sezonale në Ligën Unike pasi mposhti Tiranën me rezultat 89-78. Ishte një ndeshje shumë interesante në Karagaç, ku Pejanët fal 12 treshëve të shënuara dhe 13 topave të vjedhur, arritën të marrin këtë fitore duke shfrytzuar dobësinë e Tiranasve në këto dy sfera të lojës.
Gjithsesi, pas një shërikut parë të luftuar kosh për kosh nga të dy skuadrat, ku Tirana fitoi për një pik 19-18, momenti vendimtar për epilogun e ndeshjes erdhi vetëm në shërikun e dytë, kur kishin kaluar 2 minutat e para të 10 minutshit me shënimin e Mitchell Clark për 2 nga Tirana, rezultati u barazua në 26-26 dhe kur të gjithë menduan se ky ballafaqim do vazhdonte me lojën kosh për kosh, erdhi kundërpërgjigja nga Pea, me një seri fantastike prej 14-0 që filloi me shënimin e Daniel Ekndrejait për 2 dhe u mbyll me kosh faullin ndaj Dardan Berishës që realizoi edhe nga gjuajtja e lirë, Peja shkoi në avantazh të thellë 40-26. Nga kjo shuplak që mori, Tirana nuk u këndell dhe pjesa e parë u mbyll me avantazh për 13 pikësh, 44-31 për Pejën. Në qerekun e tretë, Tirana u mundua të rikthejë në lojë, por Peja me 18 gjuajtjet për 23 pikë që shënua nëntëherë, ia pamundsoi kryeqytetasve të rikthejë në lojë. Kur kishin mbetur 65 sekonda deri në përfundim të 10 minutësh të tretë, Fels për 2 dhe pastaj për 3, rritja e përsi në 16 për Pejën, 66-50, që ishte edhe më e thella e ndeshjes, ndërsa në fund të 30 minutave, semafori tregonte 69-54 në të mirë të Niko Qirve. Tirana provoi edhe një herë të kthejë në lojë dhe kur kishin mbetur më pak se 3 minuta lojë, pas treshës së Dardanit, Peja shkoi sërish në 16 pikë avantazh dhe këtu trajneri Dokuzovski inkuadroi në lojë Sokol Nilin, Meriton Gashin dhe Rëngrapsin për t'i dhuruar minuta deri në fund. Këtë u mundua ta shfrytëzonte Tirana dhe ngushtuan rezultatin në 7 pikë me shënimin e hyesës, por pak sekonda që kishin mbetur deri në fund dhe seria e nisur nga Peja 6-2 bëri që të fitonin me rezultat 98-78 kundër Tiranës. Për këtë fitore, trajneri sapo ardhur i Pejës Marin Dokuzovski i përgëzoi basketbollistët për luftën e treguar, duke thënë se ishte ndeshje e vështirë, duke ditur përbërjen që kanë pasur. Pa dobro, normalno da kaneni beše. Nuk e patëm lehtë sepse jam që 2-3 ditë këtu nuk kemi lojtar shtat lart dhe luajtëm me 5 lojtar të shkurt. Ata e patën qendrën gigante dhe ne bëm pak taktik si ta ndalim dhe mendoj se e arritëm. Djem patën dëshirë, por na pret një punë e madhe me skuadër. Shpresoj me Dardanin dhe përforcimet e reja do të mund ta përmirësojmë shumë lojën e pesë. Drugi zasilluanja deka ke mozhe da ja popravim mnogo igra ta në pesë. Shte bilo se Stefan Maxwelli nuk e pon sonte edhe pse ishte në listën paraqitse. Maxwelli ishte i lënduar dhe nuk do të luajë së paku edhe 10 ditë, pasi ka lëndu muskulin e pasëm të kofshës, por pres që për 10 ditë na bashkohet. Aktualisht e kemi pak vështirë, por tash edhe lojtarë të rinj Pejon që nuk kanë luajtur e kanë rastin për të luajtur, kurse kjo ligë unike është e mirëseardhur për ta. Dhe sonte u dëshmuan, kur do të vinë përforcimet e reja? Po kërkojmë. Vështirë është tash në muajin mars gjejm lojtar kualitativ sepse ata të mirë janë angazhuar, por shpresoj se këto ditë do gjejm ndonjë lojtar sepse pa qendra s'mund të luash. Nuk kemi as playmaker tipik, por sonte djemt kanë luftuar dhe unë i uroj. Në anën tjetër, trajneri Tiranës Erkan Karaj tha se Peja meriton të fitoren, teksa pati kritika për njërin nga gjyqtarët në parket. Po e mos fitore mos e meritume Pejës. Unë e përroj, do të thënë edhe pse jo Peja që ishte deri para kupës, po themi, të Kosovës. Luajtën mirë me 2-3 lojtarë, ky siç është Berisha, Felsi që kanë përforcimin ja, i radhës, kështu që unë i përgëzoj për këtë lojë. Ne definitivisht nuk ishin ardhur për të luajtur edhe për të fituar. Kështu që ja uroj për më së pari fitoren, por kishte diçka kundrejt, po themi, arbitrimit, arbitri i Kosovës, nuk e di, është gjynafë që drejton në një ligë unike. Sa i do të arbitrojmë në ligë për çarse ose nuk e di çfarë lige, sepse komunikimi është sikur më qen i kufinit, po i kufinit ande, domethënë i kufinit këtej nga jemi tanë, domethënë. Nuk e di pse, megjithatë, është zgjedhja e tij, unë nuk i përgjigjsoj të gjithë, ai është individ dhe mban veten e vet, mban përgjigje për veten e vet. Kështu që unë dëshata seka këtë, më vjen keq që po e cek, por më dësh më bëj. Ishin dy lojtarë me shifra double-double të Peja. Daniel Ekndrejaj në 34 minuta lojë shënoi 14 pikë me 11 kërcime, duke vjedhur 6 topa. Arjan Çallaku i qëndroi për krahu me dy shifror dy fish, duke shënuar 11 pikë e 10 kërcime e asistuar 4 herë. Ndërsa kosha shënuesi më i mirë i ndeshjes ishte kapiteni Dardan Berisha me 30 pikë nga ato 5 treshe dhe kontriboi me 4 kërcime, 5 asistime. Transferimi më i ri, Courtney Fells, debutoi me 16 pikë, 8 kërcime, 5 asistime, ndërsa Altin Berisha shënoi 11 pikë.
Te Tirana u dalua e ndritysen a golli me double-double prej 14 pike, 11 kërcime. Pas ti me double-double ishte Julian Hamati me 13 pike, 13 kërcime, nërsa kosha shënuesi më i mirë ishte Mitchell Clark me 21 pike. Tani Peja ka 8 fitore, 3 humbje brenda 11 ndeshjesh dhe takimin e radhës e ka me Prizrenin 16, nërsa Tirana që ka seri për 5 fitore 6 humbje, do tjetë një koqire e Teutës. Prizreni 16 në poshti pa problem vllaznin e Shkodrës me rezultat të thellë 94-62. Bardhezenjet Prizrenas kontrolluan ndeshjen që nga fillimi, ku në 10 minutat e para nuk i lejuan Shkodranët të realizojnë më shumë se 9 pikë, e vetë duke qelluar 26 për të menaxhuar ndeshjen më pas deri në fund. E fakti që Prizrenasit kontrolluan gjithçka në këtë ballafaqim i dha mundësi Abnori Fati të inkuadrojë 12 lojtarët në lojë, ndërsa në këtë ndeshje debutuan edhe 2 ish-lojtarët e Rahovecit, Daryl Davis dhe Alten Morina. Pikërisht Davis ishte lojtari më i dalluar me 22 pikë në kërcime, 3 asistime, 4 topa të vjedhur, ndërsa me double-double, ndeshën e mbylli Urim Zenilaj që pati 11 pikë, 12 kërcime. Me 15 pikë luajti Xavier Kempax, ndërsa me pikë dyshefërore luajti edhe Rilin Krasniqi që i pati 10 sësh. E tek Shkodranët, vetëm Amerikani Charleston Dubs arriti të realizoj pikë dyshifrore, ku ndeshën e mbylli me dyshifrore të dyfesh për 17 pikëve, 11 kërcimeve, ndërsa një pikë i mungoj i shlejtarit të bashkimit Avi Tomer për double-double pas ndeshën e mbylli me 9 pikë 10 kërcime, kurse 9 pikë tjera ishtoj edhe Matthew Butler. Ashtu si që tham në fillim, ndeshja nisi me dominimin e Prizrenasve me një seri prej 12-4, kurse Bardhezenjet u shkëputën deri në plus 19 në këtë qeret, e 10 minutat e para përfunduan me 2 gjuajtet të lira të Walker për 26-9. Edhe në fillim të qerepit të dytë vazhdoi duaj e njëjtë, megjithatë Shkodranët patën një seri prej 9-0 për të mbushtuar në vetëm 8 e përsi, deri 29 sekunda pa përfunduar pjesa e parë. Megjithatë Daryl Davis u ndaj nga Dubs në mënyrë të palejuar kur tentoi për 3 pikë, duke i qelluar 3 të lira për rezultatin 28-39 pas 20 minutave të para të ndeshjes. E pas pushimit, Prizreni 16 u rikthye euforishëm me një seri fantastike prej 16-2 për të krijuar e përsi prej 25 pikëve, dhe që nga ai moment Prizrenasit menaxhuan gjithçka në mënyrë perfekte. I fillimisht çerepin e tretë mbyllën me rezultat 45-69, ndërsa 10 minutë i fundit që ishte vetëm formalitet pasi fituesi tashmë dihej, e vërsia e Prizrenasve vetëm se u thellua deri në plus 32 në fund të ndeshjes për rezultatin final 94-62. Pas 11 ndeshjeve Prizreni 16 i ka 7 fitore, 4 humbje në kuadër të Ligës Unike të Meshkujve, ndërsa Vllaznia që regjistroi humbje në 9 i ka vetëm 2 fitore. Golden Eagle Ylli ka shënuar fitoren e 10 në Ligën Unike pasi të shtunën në 13 qershorin poshtit të Udën në ndeshjen e mbetur të gjirës së 10 me rezultat 73-59. Ishte ky revansh i ekipit të Randas ndaj Dursakëve, të cilët ja kishin shkaktuar humbjen e parë dhe të vetme Golden Eagle Yllit këtë sezon në ndeshjen e luajtur me 7 nëntor të vitit të kaluar me rezultat 78-72. Dursakët ishin më të mirë në 6 minutat e parë të ndeshjes, fillimisht pas këtij 2 pikësh të Peterson krijuan avantazh në plus 4, ndërsa Bruce shënoi dyshën tjetër për epërsinë e fundit të Teutës në çerekun e parë pasi Vendasit në miniseri prej 8 më pas përmbyllën 10 minutën e parë me avantazh prej 2 pikëve. 16-16. Loja në 10 minutën e dytë nisi e niveluar dhe ishin mysafirët ata që me këtë dyshë të Whipple barazuan rezultatin në 18-18 dhe më pas me dyshën e Lilaj dhe treshën e Goreas ndërmorën seri prej 5-0 për të krijuar avantazh prej plus 5 pikëve. Në vazhdim Golden Eagle Ylli përmblodhi forcat dhe kur kishin mbetur 3 minuta 25 sekonda në çerekun e dytë, Grant me këtë dyshë barazoi rezultatin në 28-28 dhe deri në fund të pjesës së parë Vendasi shënuan 6 pikë ndërsa mysafirët shtuan 3. Për diri sa semafori pas 20 minutave loj, tregon të 34-31 të mirë të kampionve aktual në Ligën Unike. Qysh në start të qerekut të tret, Gorea me këtë dyshën kushtoi rezultatin në vetëm një pik, dhe nga ky moment, Golden Eagle Ylli filloi ngritjen graduale të epërsis, e cila deri në fund të 30 minutave loj, shkoj në plus 9. Golden Eagle Ylli vazhdoj të anglis epërsin, dhe pas këti shënimi të ardit pepajt, epërsia tyre shkoj në plus 14. Edhepse për pjeket për përmbysjet e rezultatit nga të uta vazhduan deri në fund të ndesh,
ndeshjes, ata nuk patën forcë të mbulonin treshën Kastrati, Morina, Pepaj dhe Grand, të cilët realizonin nga çdo pozitë dhe kështu në fund Tirandasit arritën fitoren me rezultat 73-59, e që ishte e 10-ta këtë sezon në Ligën Unike, krahas një humbje të vetme të cilën e pësoi pikërisht nga skuadra dursake. Rreth performancës së Teutës në këtë ndeshje foli trajneri Melzin Lazini. Megjithatë unë duhet ta përgjigjoj skuadrën time sepse kanë luajtur një lojë mirë me karakter, kanë bërë shumë gabime sot, ndoshta në aspektin e sulmit nuk kemi qenë ditën më të mirë, kemi bërë 21 turnover, që është shumë e vështirë të fitosh me 21 turnover, po që përqasja për ndeshjen ishte e mirë, u luftua, pati luftë sportive në mbrojtje. Duhet përmirësohemi leximin e situatave, kemi të jemi më të kujdesshëm tek topi edhe të kemi pak më durim në sulm. Nga ana tjetër edhe trajneri i Tirandas Adis Beçiragic e vlersoi lojën e skuadrës. For us with these two new players we start the beginning restart the game. Unë mendoj fillimisht që luajtëm shumë mirë. Ne kemi bërë rifreskimin e skuadrës. Kjo është hera e tretë që kemi bërë një gjë të tillë dhe kjo është shumë, por unë jam shumë i lumtur për lojën e ekipit, por edhe që kemi shfaqur kujdes të madh në mbrojtje. Mendoj që ne jemi gati për Final Four-in e Ligës Unike. Final Four of Liga Unik. Në këtë triumf të Golden Eagle-ullit, 5 lojtarë ndeshin e përfunduan me pikë dyshifrore. Erion Kastrati ishte më produktivi me 17 pikë 3 kërcime 4 asistime, ndërsa Melkon Grant realizoi 16 pikë 5 kërcime e 5 asistime. Ardit Pepaj dhe Mikael Tmusici shënuan pikë identike nga 19 secili, kurse kapiteni Gzim Morina e mbyllë listën Tirandës me pikë dyshifrore, duke realizuar 10 pikë e shtuar 8 kërcime e 3 asistime. Nga ana tjetër tek Teuta, vetëm dy lojtarë luajtën me pikë dyshifrore, Thomas Bruce që noi 13 pikë 2 kërcime dhe Tyler Peterson që ndeshin e përmbyllë me 12 pikë 3 kërcime e 2 asistime. Në xhiron e 12 që zhvillohet në mesjavë, të dyja skuadra do të jenë mysafire. Golden Eagle ulet tek Ponte Prizreni, ndërsa Teuta i shkon Vllaznisë. I pam raportet, ndërsa rezultatet e Xhiros 11 janë këto: Golden Eagle Ylli Rauveci 91-80, Teuta Kamza 86-65, Peja Tirana 89-78 dhe Vllaznia Prizreni 62-94. Ndeshja e mbetur e Xhiros së lehtë Golden Eagle Ylli Teuta përfundoi me fitoren e Tirandasve me rezultat 73-59. Tabelës i prin Golden Eagle Ylli me 21 pikë, ndjekur nga Peja në pozitën e dytë me 19, Prizreni 16 është i treti me 18 pikë, ndërsa Teuta është tash në pozitën e katërt me 17. Në pjesën e dytë të tabelës janë Tirana, Rahoveci dhe në dy pozitat e fundit Vllaznia dhe Kamza.